Për 59 minutat e fjalimit të kryeministrit, kreu i opozitës ka dy fjalë. Diare verbale. Opozita thot se qëllimi i kryeministrit është të mbulojë dështimin e qeverisë. Lulzim Basha ju referua të dhënave zyrtare që tregojnë se buxhetit i mungojnë për 9 muaj $231 milion dhe vetëm për shtatorin $35 milion. Më shumë se $1 milion në ditë janë vjedhur muajin e luftës kundër informalitetit. Nuk ka aksion kundër informalitetit. Ka një përpjekje mafioze për të mbuluar vjedhjet. Kemi 6 muaj që e pyesim. Ku janë këto para? Ku janë $231 milion? Përgjigjen ja dha vetë kur paralajmëroi se edhe për muajin tetor do të ketë një grop të madhe buxhetore. Dhe arsyet i lidh me atë që e quan plaçkitje të vendit nga qeveria e Edi Ramës dhe nga klientela e tij. Po këto janë bishta. Sepse krye informali është Edi Rama. Njeriu që ka vil 56 metra gjatë në Surrel dhe s'ka treguar asnjë kupon. Por kuponit të vilës ja shohim hajrin ditë për ditë. Tek tenderi $5 milion. Jo SHS, që ja dha ndërtuesit vilës. Edi Rama, i vilës në Dardh, për cilin s'ka treguar asnjë kupon. Dhe i vilës në Durrës, për cilin s'ka treguar asnjë kupon, e s'ka paguar asnjë taks. Ky është mbreti i informalitetit. Edi Rama është vetë problemi. Kreu i opozitës kishte edhe një akuzë direkte për kryeministrin për dhënien me koncesion të një sipërfaqeje toke vëllait të tij, Olsi Rama, i cili nga vllai kryeministër ka marrë 500 hektarë në spital dhe të drejtën për t'i zhvilluar pa paguar asnjë taks dhe ka bërë një kaladibrançe kinezësh për të mbuluar këtë aferë korruptive të denoncuar tashmë nga ne dhe cilës do t'i shkojmë deri në fund me gjithë mekanizmat ligjore. Lulzim Basha i bëri johon dhe një dokumenti të publikuar në media që tregon se si përfaqësues të Partisë Socialiste emërojnë të zgjedhurit e tyre në drejtorinë e tatimeve. Ja ku e keni, batalionin e zhvatjes qytetarëve, dokumentin mbi cilën punon bleta e tatimeve, dhe pas kësaj ke 372 tatimor, pas cilëve qëndron o një deputet, o një ministër, apo një kryetar bashkie i qeverisë. Lulzim Basha thot se është ndërgjegjshëm se qytetarët e kanë humbur besimin tek premtimet, por ai thot se ka ende shpresë që së bashku me opozitën të reagojnë madje edhe për rrëzimin e qeverisë. Mjafton ta kuptojmë që qametin e kemi në krye të qeverisë, e çohemi për ta larguar një orë e më parë. Njeriu që në 2 vjet qeverisë e ka kaluar 162 ditë në shëtitje dhe ekspozita pikturash, se kur janë zgjedhjet, këtë do ta caktoj populli. Sepse kjo qeveri, apo këto 2 banda që përbëjnë qeverinë, janë tashmë të rëna dhe nuk ka burr apo grua në Shqipëri, të djathtë apo të majtë, të thotë ndryshe. Dhe atëherë kur populli vendos që një qeveri e ka mbaruar koha, i ka mbaruar koha.